Vrasja e 63 vjeqares në fshatin Kozar të qytetit të Kuqovës, mësohet të jetë kryer për një borç për e 60.000 lekës të vjetra që viktima i kishtë autorit. Vrasësi Fatime Sulit ka deklaruar në polici se viktima i kishtë ati 60.000 lekë të vjetra borç, si rezultati i mbarë shtrimit të bagëtive. Fatimeja më kishtë 60.000 lekë të vjetra nga mbarë shtimi i tufësësaj, dhe unë shkova për tja kërkuar, kur shkova atje e pa shumë afer duke biseduar me një bari tjetër, i zetin dhe u largova, u ktheva për sëri një orë më vonë, isha i pyrë dhe pasi e pa vetëm ju afrova dhe i kërkova lekët, ajo filloj të bërtisë dhe të më gjuante me gurë dhe unë e kapa nga mbrapa në fyt dhe e shtrëngova, pas disa sekondash ajo ranë në tokë pa ndjenja, e shkunda disa herë dhe kur e pashë që nuk po mërë frymë, e kuptova që kishtë vdekur. Feta Mara ka të se ka dashur të zhduk gjurë e krimit, duke e edhur trupin e 63 vjeqares në një kanal në afërsi të serave të saj. Nga frika se mos më zbulonin, e të rhoqa disa metra për të hedhur në një kanal në afërsi të serave të saj dhe e mbulova mirë me gjethe e rozga, duke shpresuar që do të gjenin me vones dhe nuk do të më fajsonin mua. U largova me vrap mes për mes tokave dhe shkova në shtëpi, kur më do lipia dhe pukujtoesha, as vetë nuk e besova që gjitha kjo kishtë ndodhur me të vërtet, diri në momentin që erdi policia dhe më morën me furgon. Në lidi me faktin se gruaja u gjetë e zhveshur nga mesi e posht dhe akuzat e hedhura se a i mund të kishtë dashur të abuzon të me të, Mara e ka muhuar, duke së qëruar se robat ju jo hoqin në momentin kur po e të rishte zvarë për të hedhur në kanal.